Mirëmbrëma për gjithë juve miq të një natë, jemi përsëri bashkë në terminin e një. Do nisim edhe do mbyllim bashkëjavën çdo të hënë dhe të premtë me tema të ndryshme me mysafirët që veç i kemi të ftuar nga fusha prej ma të ndryshmeve që na prekin secilit prej nesh, gjithashtu edhe materiale të ndryshme që i sjellim nga terreni, padyshim që nuk kanë më mungu edhe këtë edicion. Si çdo herë e nisim me një pikë muzikore me një super performance nga bendi. Unë e them çdo herë që aty ku ka muzikë është kënga ajo që e bën një periudhë, një moment, një ngjarje, gjithçka më të lehtë dhe më të bukur, kështu që e ndjekim një këngë nga super performanca e çdo herë që e sjell bendi, edhe kthehemi përsëri në studio me rrjedhën e emisionit. Lot emocione, fanë sa yje nuk mungoni në këtë premier të filmit në kuadrë të dashuris. Me aktorët kryesor Luiz Ejli, Olta Gijari, Sara Hoxha, Luan Jaha e Ylber Bardhi. Përveç fansave që nuk ishin durim që t'i takonin këta yje, emocione kishin edhe vet aktorët, të cilët u shprehën që nuk e prisnin këtë mirëpritje kaq të ngrohtë. E dija që na donit, po që na donit ka shumë. Luizi nuk e fshet dashurin që ka për Kosovën dhe me shumë admirim shprej dëshirën e ti që të ishte edhe qytetari Kosovës. Nuk jam unë me folë për Kosovën. Kosova është dashni,
Unë e kam thënë edhe më përpara, edhe mënyrën se si më kanë pritë, si më kanë kshu. Unë siç e tham me krenari që jam shqiptar, unë e kisha thënë me plot gojë nesër, kisha dashur shumë me kenë qytetari Kosovës. Sepse unë jam si shtëpi teme, nuk ka të bëjnë unë shumë vetë që thonë të Kosovë që thonë të pas pasaportën e Shqipërisë ose anas Jaltas. Rëndësi ka si njerëz në zemër, unë në zemër në jam i Kosovës edhe i Shqipërisë. Unë e duket vend. Pyetjet provokative dhe interesimi i madh i fansave nuk mungoi. Edhe pse kundështarë të njëri tjetrit në spektaklin Big Brother, fati deshtis që të ishin kolegë dhe të bashkëpunonin, që të na sillnin diçka shumë të bukur për publikun tonë. Se sa ishte e vështirë, na flasin vetë ata. Kur unë marr një projekt të ri, gjithmonë ka vështirësi aty sepse duhet me ja nis nga zero. Edhe unë që jam aktore dhe kam eksperiencë, kam frikë kur marr një projekt të ri sepse duhet realisht ja nis nga zero dhe duhet të mbledh gjithë njohuritë që kam unë, që kam studiuar dhe t'i derdh aty si për herë të parë. Kështu që dhe unë me veten time nuk është se e kisha shumë thjesht. Na kena pas shumë vështirë. Domethënë neve na ka kompleksuar Luizi. Zisha më thonë, jem ka qutit, për më bjenë mirë shumë në Kosovë që përshatë ka shumë mikrofona në një eveniment kulturor. Aktore jemi preferum, më më thëmë Kadri Roshi. Aktoria është ka pëlqyer shumë, të më thonë, se jam pak me demokracinë, edhe i vjen. Ka përgjy ato që i nga rritë me filmat e ty, në marim Moda Bulkun, Luisa Giovanni, këto. Pashpunimi ishte i gjithë bashkë, grupit. Kena punu, jena lollë, por duke marrë parasysh se këto që pëmarim feedbackon, që pëmarim rapsht, i bie që ja kena rritë qëllimit, dhe kjo falë punë së gjithëve bashkë. Ta, si ishte ndjenja me bashkëpunu me ish konkurentin tonë? Se disë më kujtohet, për mu nuk është një eveniment, për mu është filmi disat që bëj, kam qenë shumë herë në shëzgjërime, kam druar shumë partner. Të dalin nga kinema edhe me ata të cilët mbase nuk i prisnin të ishin yjet e filmit. Në fakt, filmi ka dy yje kryesor, po unë do thoja që filmi është mbushur plot për plot me yje, edhe këtu do të përfitoja nga rasti me qënë se jam në vëndin e tyre, të falenderoj shumë Luan Jahën edhe Yberin, të cilët kanë bërë një punë fenomenale në film, edhe janë dy prej personajëve më të dashur. Ju vërtet keni bërë shumë për mu, dhe nesër njës me të qurë do shkojnë në Brekaz, kam folë me festat familje të Sharës, dhe atë që ata kanë bërë për mu, unë jam i minjohës ta njëdhen, dhe do i takoj nesër, do jem të barët atje, të kula, të gjitha. Intervistën kryesore në studio do të realizoj me dy super personazhe që i takojnë botës artit, pak muzikë dhe pak aktrim, janë dy bota që veç i lidhen pa dyshim me njëra tjetrën. Gjëre gjatë do të bisedoj me dy vlezrit Zeka, aftoj me njerë në studio, Muhametin dhe Bexhet Zeka. Hej, falim dhe shumë që veç gjetët ko edhe i thatë po ftesës tonë. Të shikenam këtë periull, të shini me angazhimet. Muhamet, hajde për i teje. Po, unë tash ja kom njësë dhe më thonë projektin, e krytëm një projekt në teatër, që e patëm atje në Podujev, në teatërin e qytetit ku unë e punoj. Edhe e patëm një premier shumë të mirë edhe të mirë pritur për publikut dhe më thonë, që sa kohë që po lupin komedia, kjo ke një komedie mirë. Ja, një komedia. Po.
Edhe tash me ndisë po pres vola dhe vetë me i dhonë reprizat që i kemi. Ok, a janë të para pame reprizat kur që shtek? Brenda, brenda vitit, dhe me thonë, brenda vitit, gjithë, kryesisht japën në qytetin e Podujeve, sa të reprizat, okay. Po brenda vitit, dhe me thonë, shkën për çdo javë ka 2 shfaqje, 3, të ndryshme që i kemi, dhe me thonë, projekte, okay. Se për çdo vjet duhet ka 2 projekte gjithçysh me i prodhu teatri, që ta e prodhum për momentin. A pritojnë heç kështo? Përmdoj 2-3 herë brenda javë, se diçka reprizat, a jo në të bajaq me reprizat, a jo? Me konë shfaqja keqe, po. Se s'ka publik, edhe dhe më thonë, kur të vinë pak publik, është mërzit e shpak. Amo, kur është shfaqja e mirë, nuk pritan kur. Se ajo është, teatri është pak magji, është interesant, se shfaqet gjithë e njëjt, ashtë Bilenioni që më veti tha, shumë tham pëlqej, thash hajde, thash apet në repriz, që shta në repriz, kësi person që nuk shkën të otër, apëtin? Tha qysh në repriz, thash që kja, thash të apeta, thash po, apet, thash që kja, thash. E njej, ta thash krejt, qysh, po, thash e njej. Jo, do ndryshime i bojma. Po, e normal që bojnë do ndryshime të simpatike, kështë të dvog, lade. Okej, të zaqë. Po, ato, po, për që ata vinë njerëzit ka njëherë edhe në repriz, a me i këshyrë ku po ndryshani, që po bëni. Êshtë e mirë, edhe me serialin, dhe më thonë që tash kemi fillu, dhe më thonë sezonën e re, edhe po vazhdan seriali, po super që ashtu. A erdë bashkë kështu i dytë se vlazën? Jo, këmë e kërdë vetin, unë e me temin se... A që shtu këtë ndomi, va? Po e si krejt vlaznia, bre, edhe na pse mu bodi gjithë pak ma dryshe. Se mu buna bashkë. Po, si krejt vlaznia. Unë e jem në orare maj sakt se kjo ko marrë pak ma herët, si kjo... A po, oke, janë njëse me njëherë me një detaj që veç ta më kështu tipik. Jo, i sakt, begjeti i sakt. A mo jo, jes besaj që i kur nuk besaj që jema i sakt, tëse une. Hej, qërë, ju mundi që ka dëni me bu mua vetë debate këtu, a mo veç, se njësën tash, mu rej këtu anë, se qka se në mujna. Se jena para kamerave. Thamë këtu adem bilet të qoj mirë, adem, se mas kamera. Se në realitet, begjet, po thu, pak i pështirë mu marë me Muhammedin. Hajde të rëgëna drejtë, Muhammed, te njëherë ju, begjeti e kalëzën verzionin e vetë. Shuk jena, shuk. Ja, ja, mirë, ja, kalojmi mirë shumë. Na jena 3 vjetë i kemi nërmjet. Cili jeni e vlajmat? Cili po të ta mërme, ja. Dhe gjejte me gjohës. E këmë majma se une. Drau. Prima? Për e pak shprejës se une jem 3 vjetë majri se kë. A po hajt, jo, jo, jo se gabim, haj gore. A bën edhe njerë. Jo, jo, veç adim po vjetë që di valoj s'di qysh. Tash nashte kjo është se... Unë e tonë më thujnë që ashtu vloj bëngjit, vloj bëngjit. Tash një me vloj bëngjit, këpna. Ja, tash një më bënë e vloj Muhammed, se kjo tash është bënë maj malë, se unë. Ka kalua jo kua, kër jena rejë, se jena rejë, edhe në ashtë e vërtet. A një rejë një masë, se që tarë veç së pëmoj pa hikë si Muhammed. Po, po, si mi. A një rejë në erë dhe për qëka këto e mojnë menë. Kër ulli në herë bashkë mu mledhe me bu Muhammed, kështu ta mënë A i kujtoni, a i një rejnë armë zvete? Po ka pak, kështë e në rejnë. E këmë rejnë e këto, po kjo e ka posë natën mi krye, natë u konë bobi, dhe më thonë se s'ka guzuft kërkush këto mi prejkë, në familje, pejtina. I preferu mi familje së bëgjeta? Po e se i vogli, sugari. E tani qashtu, pak e resha, tani intervenoj ke natë, boba jam edhe... E pse e kire? Unë s'po besë që ka meritu bëgjeti me rejnë, asa të herë kur konë. Ja se ka meritu. Shes, farë gjenojë. Begjet, këthe jam rëdi qysh, përshka, hajtë përshka jeni për lamas shumë të sësa debatet, cilat i keni që ndështë aveq e bëni diferencën. Jo bre, bo, unë im konë fmi i urt, bobi kërshef me morë në pazë orë, mu e dëve me na morë, këj përshamull, u kapke me blinë i sen ose diqka, ma i pa përshtat shumë i morë në pazë orë. Kështu që s'ka posë... Këj përshtat shumë, këj s'ka lip kur gjonë. S'ka posë atëherë, Albimalle centra trektore për pazorë. Edhe nëse marke mu pa kojtë kë, unë e shkëjshat pështëjshat në pazorë. Nëse kojke kë, dhe më thonë unë e merë që a pashku me bobi në pazorë. Ta një kur shkëjke bobi në pazorë vetën, që atë në të të keni farë. Ka po të kështira gjona. Jem të këshirë që veç sa të qespe emisionit së pëtë kalëse. Se këtë jenë të mëron men tash. Begjet hajtë një ras specifik të të në kështo, mas të veç që him këti mua bete. Nuk e ti. Gjithka që keni pas një luft kështo. Jo, veç e di njerë e pata të të fartë. E pate? E kumë të të. Apo? Hajtë dhe diqka se që dhe mua meti po kesh. Hajtë nëjë moment të jetë kështu specifik që veç e mbanë mend edhe të kujtohet sarë veç.
rini bashk. Qina reja? Po, jo, që më ke... Se termi re, shumë... Jo, jo, po që jeni... Nuk besej që ko... Për neshe, diçka te për tjeshtu, se vish na i farë konflikti që e mbojnë mend, për çka keni debatu ose diçka? Jo, kur më ka tu te ku më re, po... Kjo u knashe tu kesha, pet... Amo nuk i nisha, unë edhe dhim se u knasha për Shumë ju kemi këthi pas, apo? Ma me çka e tu menu, diçka? Kështu menu, vëllojt, ashtu rastin, apë din. A di shka, ndrojmë temën. Ju mërës, pra, se? Ju mërë, te i për teme mirë. A, cili u konë Sherry? Sherry shpis, hajde seriosisht, thash. Sherry, po thët, cili u konë. Sko dalim. Sherry i shtëpis. Ka dhe, ka dhe. Unë jem konë pak ma shërë, se di. Nuk jem konë kështu shumë shërë, po. Ma shërë se kjo, po. A ti ka ngu qefet ty, krejt? Se maja... Kush ja, po, po, ka dhe ashtu, qush ja. Po, sigurisht, ja, po. Kena kalu mirëna, shumë. Për ndryshe, këto e ngonë dvogla. Po po ato, se cili gos, ta shka për ju bëj pytin dhe ka veçini kja mua bet, mu veç po më kujtuat, mu tra jam, do thët shka... A i një rejnë në zveti ju në jarë. Po normal. Jo, më të farë. Ka një herë për flok veç kështu. Në jarë atë këtu. Djetë. Pa dushëm që veç jeni dhe gogja të lidhur me një një tjetërin. Po po, gogja shok jena. Okej, a jeni ata që veç e thëni një tjetërin për çka do? Po... A se ngarkojni bashk me gjithë shka një tjetërin? Ja, bashk jemi, qashtu jemi e thirim një tjetërin, për shka do? Okej. Ndodhë dhe më thonë që e thirëm edhe për qef, edhe shpesh, ose hajde, ose po vi, ose kështu, po edhe për qfar do shpune, dhe më thonë, konsultohemi shumë me një tjetërin. Edhe unë edhe për të mijat, dhe më thonë. Se kjo është shumë i gjithanë shumë për ndryshe, përveç që i kënën, është edhe një montazher i mirë, edhe teknikizonit i mirë, e ka një mini studio të shpia, punën me të, i një këto sen, edhe kur të më vynë mu diçka që shto, unë shpesh konsultuona me të edhe marrë ndim për i tina. Jeni edhe në dosma bashka, po, her pasirë, kështu, a? Jo, unë... Jena konë, e ku më qitë për i grupi, këto. Më kanë qitë. Pse, këtë gjithë përjashtim, Muhamedi, hajde, bëgjën kalzona që shdove. Shkum në ndosëm me grupin tërë, edhe në po këm thirë në telefon, tha, o djema, më keni qitë për i grupi, a? Tha, jo, jo, në asë të kena qitë, po, na e në dollë për i grupi. Ti je në grupë. Ti je në grupë, a mo je vetë, a? Në vetë, në metë në grupë. Pse, Muhani, të shëpite kështo? Shkoj kur, mo. Kur, hesh, ja, më kanë qitë. Ki bu bea, fjalla shqiptonit, a? Realisht, kjo i shkepit dekët shumë, edhe nuk më kemë umor me teatrë, me serial, me... Së po banë, së po funksionar, mo, andë. Edhe tha që nuk... Jëm të morë, dhe më thonë, maksimalisht tash me drejtimin tem, vesh me drejtimin tem, s'po du mu për hopë tjetër. A se gjejtë vetën, në një farë forma, a këtë te për e pa mundur me... Jo, jo, ajo konë hobi për muë, muzika. Po hobi, po. Se këne e konë profesion, në aktremën e. Edhe tash po du, dhe më thonë, më zgjeru këne, halo, për vetë serialit, kam edhe dhe punë tjera që janë filime tash, edhe nuk muj me full, kur gjo për të, se janë filime. Ishalla, për shpresej edhe une, për që ata se për ndryshe e kësha shpallosë, se nuk mojmë sheft kur gjo, apë din, po shpresej. Ta është në basi për shpresej, s'po kam që ka me shpallosë, diqka për me ditë publiku, do më thomë veç që po, i kam që ashtu dhe projekte cilat po këshyri me i realizue, e po shpresej në to, të shojmë tash, ku po më rrimë. Gjatë që shetë si përgjësi kështu, vera, sezona e verës e dosmave, a je halo me atë energjin e verës, apo të kalë shu pak, shtu se gogja ju vjedh energjin? Tash kemi fillu me projekte treja, gjerime, vitit ri, gjerime, videospota, vi kam një dy kongë që më do të mi lansu tash, këto mujt e arshëm, edhe po besoj që shumë shpejt do të vime një kongë të rej. Pajtë në detaj, qëfar kongë e kështu, diqka? Balot? Një kam balat, një kam ritmike. Po mas pari kam e publiku ritmike. Me përmbyn verën pak. Mas nej balatën. Tanje kam edhe një poturi tjetër për festat e fund vitit, po besej që do t'i lansojnë. Okej, super. Dhe t'aj diçka? Jo. Dhe t'aj bashkëpunim? Jo, bashkëpunim nuk kam. Ja, vetë. Okej, super. A ju ndikon heq kjo një farë zumtije që e s'il vjeshta? A jo? A i një gjithë matë energjim, që amullë sot, tamon erdhe i radimër, kështu. E hone. Me të kalëzu si drejtë, une vijeshtë e në dimrin asë në televizor, s'kam qef me i po.
Limo me i përjetu. Vjesht është e mirë, për përshkak që vjen dimni pasojnë është thani. Po që ata dhe s'po di, adhe në vera, më pëlqen vera, në zetë, 50 gradë. Ja, sa në kohë. Unë është me përbalua, sa në kohë është i qa? 60. 70 bre, sa të dushtu. Zgate bre për 75, kështë të diqka. Jo që e mujnë ashtë, i mënën edhe ajo, po dëgjush kënej ftaftin se duhet, tani kur në të kunder të në që se duhet, ftaftin e duhet në zetit. Qësh është me punu me vlo, pak ko sa ju ka ra, kështu, ndoasma, me qenë bashkë, me punu me njën i tjetëri, pa të shimë që, hajde të dashë, bënu pak realista, të rëgona drejtë, hajde be gjithë pite, po du se vëqë Muhameti po fërë. Hajde, u bo. Hajt, u bo, bo, po, fol. U bo, s'foli, ma e që kërgjohet. S'foli, më kur. Po, kjo është për me foli, në jam për me knu ma shumë, kështë. Po, da, përshar, punët, punët e ndonë. Kjo, ka profesion, a përshar në lidhë shumë profesion. Po, dhe bashkë, unë thashtë, dhe aktrimi... Kur ishtë për me foli, ma shakto. Qysh është për me punu me vla? Qysh është me punu me vla? Pa dushim që p në komunikim, po për shambull, jenë edhe do zënka, do debate që mundën pa tjetër që ndodhën edhe në për grupe dhe gjithë konë kuve që ka organizime. Po. Qësh ju dëtë, Muhamet, ti mos falë, po folë dhe gjithit qëtash. Në mënyrë profesionale. Poj, është, se di qësh me thonë, mirë është shumë. A përzijet i që Muhamet i kështu? Po, përzijet, qësh jo. Ka qëtë kitë mi dita? Edhe pse përzijet, në është i takon mu përzi, se është aktor, edhin edhe po pësej që i përkasim një rangut njëjt, nështi, se aktrimi edhe muzika lidhin shumë me zveti. Po, pa tjetër. Edhe Muhameti është edhe muzikant, para se me konë aktor, kjo konë muzikant. Muhamet, hajde, falë diqka. Edhe... Ko, zënka, profesionale, për diqka për shambull, është mirë që kjo, është mirë që kjo, jo, që kjo është mirë, unë e thëmë, e kunder ta. Ta shvarët e lejojmë me rjedha jo në gjarje, ta shtë po di specifikisht për qka me fullë. Për shumë ndonës, ma hajtë, për qka ju ka ndonë kështu në i moment ti, për siklet që vitë s'kini mujtë më marrë vesh që dhëtë, a ju ndonë shpesh kësë më marrë vesh, me di qka, me në i moment. Ka njerë nuk e di kur e ko për një me, kur e të bo hajgare, se kështu ka një... Asë mundësh me marrë sërës, din kur me marrë sërës ishtë Muhamedin, a? Tash që shumë shohin njerëzit. Hej, tipik aktor, tipik shto dhe më thonë. Po pse vre që shë janë aktor? Kur të nalin njerëzit në rrugë, Muhamet atë thonë, pa e dhe se ti aktor, je normal që din me manipulu situatën e krejt. Po dhe se të na kanë morë qashtu, apë din ti aktor, hajde kalzona pro që shë është. Po të sinqert janë aktor, po i merë një qashtu se këta lujnë qështu edhe në filma e bojnë hajgore, gjithë kënë hajgore nuk është hajgore, na e morrim. Është një ngushlim që ja bojmë në shpirtit tërën, për shambull, që në qoftë se ndodhë edhe një tragedi, e morim pak për me humër se zbutët ajo tragedi. Po, pa tjetë. Nëse tragedin të e bënë, e jetën tragedi edhe të, ajo bënë më bohët super tragedia, s'po di që me thonë. Përsa ta na ndodhë që edhe në rostet ku jenë matë prekshme, bojmë pak hajgore për me shëru shpirtin, e gjithë njonit, më nëmi dhe më thonë, tu njës edhe pe i vetës. Oke, dhe të të edhe në familje, edhe ti si, ke qenë gjëraj që veç i kisë buta, situatat? Sigur, qëre, na paka shumë jemi pak si të njëjt, pavarësisht që janë në aktrim edhe vloznit tjerë, se talentum për muzike, mbledhme, bojmë muzikë gjithë bashke, krejt dimi me juro instrumenteve, ka pak, shtu, bashkë, përveç që kjo është këngëtor profesionist. Edhe unë e kënej, po unë e një dy kongë ma shumë s'moj tani. Pse që andodhë mas ne? Ej, verës, e ke pas një super performant, a? Këto? Pa, që shja. Në emision të na. Këm kallë. A jo, ka qenë, se di pse, atë kanë thimë doas ma me një rajde ti, kështu ekstra. A, s'ku mujt me i nalë telefonata. Me sojë, ta. Kur më kanë thimë doasën? Jështë, të këm kallë du se i këmë anullu krejtë. Se më keni qitë pe i grupit. Ja, jo ndodhë, e pëse për një majtë, qëto, e qëtë për grupit, a jo ndodhë nëherë, mi majtë pak fëshef një tjetër, në dhe veqë zbëllohet me një moment tjetër, diqka, edhe, po mëni, kësi që jënë të jënë të mirë, a jënë të lezeqme, a jënë simpatike, që veqë zbulloni pas dë dite, dhe veqë pjohës batuta, kështo. Njerë më patë ndodhë, ma patë morë një parfum, në kërë, kë një parfum më mirë, pa jagi i mirë. Sinqerisht.
edhe e merë kë, edhe veç e merë pikiret, edhe në shpe. Edhe onë të kujtu të dyshu një shak, për i thomë si shak shtë edhen, të dyshu që ma kam horaj. Edhe i thesh atina parfumin, ma ke morti. Ma ke morti parfumin, dhe i thekë të cili parfum më rës, ta kum prejk më rënë. Jo, më shfarë. Kër jëmë dollë për prej kjerët e kum posë, kër jë hypë ti, mo, mas i kesh drypë ti, unë e mo parfumin se kum posë. Kër pesha parfumin në shpetë këti i natë, mas ta njëna dhe ashtë qysh bre, ke morë parfumin, unë jëmë rëkë me shakë temin. Tha shko ku i stina parfumit, të kujtu që ma ka morë aj. Pse s'ke kanë zuja, vesh. E, mërë mame, të kusha. Për vlo, njëri, që ka bënë. A mo të e morë, dhe më thonë që edhe une, mi kanë morë këtë parfumin të emon, i kësha thonë për merre. Po dhe merre, si. Për që ta e ku morë, dhe më thonë, të këtë. Po, a? Hej, apo na këndon një refren simpatik, një kongë, që veç te e ke kështu për qefi, diqka shumë shkort, që veç... Jo, ndash shkort, ndash gatë. Jo, jo, veç një refren të pjesë, veç hajde mikrofonin, Valdina, apriton, hajde se t'ka hi e kështu, je shumë gentleman, bra. Një cigare dhe të ndes, buza po më bëz, ja. Dua të të shkuaj, mali mua më kama. Do t'im ledh lotët e mi, do dërgoj të këti një shi. E do t'a kuptosh sa më mungon ti. Zemre nuk e mbajte ti t'a dash, që gjithmon të me kujtosh. Jam këtu akoma si një gur, do të pres të më thërmosh. Zemre nuk e mbajta ty t'a dash, që gjithmon të me kujtosh. Jam këtu akoma si një gur, do të pres të më thërmosh. Pande. Ja, Mohamed, më falë, Mohamed, sa përshë. Bindë, jo, kjo. Po, bre. Pasha, zotit të shetë në të qe. Për toke, për toke, krejt. Ma, mërë kësi bajlada, kështë se zbënje, najna populli vujtën. Najdojna bajlada. Dhe vatër mundësh me marrë lesh mikrofonit? Të jenë të mira. Pa problema, jenë të mira. Dashnisa, dhe në kështë të mira jenë, po. Se të gjithë në katëri që dashurohen, e tani ju për shtatët, ju shkën për trupi. Po dhe e ndjenë, po e ndjenë, po dhe po. Bëgjet, cila a mbetet kjo një pikë kongëve që veç i prejkë, i prejkë në tela, kështu shqiptuar, ta cila është një kongë që veç kur e kënën... Nashtë edhe nuk i prejkë në tela, o s'pëdi, atë në amon mu më pëlqenë. Okej, pëlqenë ty vetë personalisht, po me gjasë edhe ndjenë edhe energjine e publikut, në doasëm, ku do, qka ata i bën me ndezë atmosferën, kështu me dollë, a i damari i shqiptarit, kështu ta mënë, cila kongë është? A kejtë ka pak? Pa i... Se unë e si du, hiqë dosmat, asë nuk mëj me dit një kongë dosmat, dhe më thonë. Për një me? Jo. Në bëse që se din? Asë në nuk i di kongë të dosmave. Jo, a, u bëm shokë, ma në fundë pajtumë, që të. Ja, nuk i di. Ja, dhe nëj kongë dosmat, që shio. Ja, ja, po, po, dini, dini, po, krejt kongë, kështu, pej fillimit që shikëm. Që hajtë rëgona një konga për dina, one, Muhamete. Pip mërë, ma shero, shero, hajde, pip mërë. Po, dhe që shtu, po, peshë tjetërën. Hajde tjetërën. Hajde, shote, ma shala. Po, peshëm tjetërën. Që, dy, bon. Son të kemi da. Hajde, hajde të knoqë, son se di. Na, son të kemi da. Hajde, ja, prejtë të mësë gotë, mësë gotë. Son të kemi. Po, po, Muhamete... Jo, ma e shpare, e kumlonë më rëtë pashtë e arjeve. E kumlonë? E kumlonë? Pasha zotin e kumlonë. Ta kënë nga një kongë të shkurë, vish një refren, Muhamete. Une? Në ty, po, valla. Hajde, që të sa, unë desë që kjo atmosferë, se s'pëmuj me najtë rajtë. Hajde mikrofonin edhe njerë, hajde, hajde, hajde. Hajde, që të tregoj që nuk je prej ashtu tipi grupit, po. Hajde, me nërë, hajde. Dema, Po të në me lip në otë atë ora. A, kemi mirë mikrofonin? A, është okej? Jo, s'ko kalë shumë. Që s'ko lidhe, dhe shkojnë qështu se më pëlqenjë mu këto gjona. Së të më ditë. E, mërë Muhamet. Një dytë, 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 një dytë
O, ka një muje, gjysëm viti, o, që u deshte moj gote, moj gote vogël, kur se diti. O që u deshtëm, kur se diti. O preveç meje moj gote vogël, e ke çar fare. E ke çar fare. Artist jam, a? Jo, duaj me shurtu edhe një herë mundsinë me kthy prap Bexhat Muhamedit ngrohtë. Jo, s'i ngroba kur. Pse mora? Jo, mo, më në dy herë, mos u gjet se na gutemi çto. Jo, jam me bomu kthyun e këta duhet më pagu shtrajt fort tash. Sobre. Vjen monetare. Skena e soba, bëshë. Nuk kanë, smujnë me mor dorsëm, domethënë për më pagu mua. Atë hapim në një grup, çto? Po, unë e te. Unë e... Edhe adin qysh. Qysh. Veç kur t'hinë nusë jam edhe ndrë një shtim. Ti si me mikrofon, si moderator, e shtë në mrena. Po, qysh në shtim dhe neve që të thurvarë, që ti qka të bukra ta më në kështu. Po, unë e ofë neja kongë. Unë e ofë neja kongë në turtës. Qysh të diçka një kongë, qysh të e kënaj turtën kur të e prejnë. Cila është një turtëve? Martesa, është e bukur, po. A përshet që për dishe edhe këtë kongë e dosma vështë? O, zemër. Po. Ja, ja, do pa pushue, jo, për të për të shekong shumë. Unë për të shamër e të reki fjallin. Oke, e më ndojnë a këto a pas kamerave, një super grupë, besoj që këta veç i lojna. A, keni menacit për i loje. Se na me 2-3 konge e krymë, i marim parë. E, sa mirë që ju po ata pushet, dole dhe një farë punër. Që shumë, e, harin, ja shë njëri kur mledet, kur takuhet. A jenit pajtime që kështu një mend muzik, kur ka kong, kur ka muzik, gjithçka është, çfarë do muhabeti, çfarë do vendi, çfarë do periudhe, çfarë do kohë, gjithçka. Kur është muzika, tjetër charm, një shi, gjithçka është më ndryshe. Nuk ka naj pa muzikë. Është e vërtetë. Naj. Unë e mëti së të mëjtë naj a me shëshni me muzikë, se e më konë studime, nuk ka kalu nata që s'kena mledhë dikun, s'kena mledhë dhe kena knu me gitare. Ta shkyve bënë që atjetë, bëllë për ja kam zili. Jumë su me i ra gitarës. Po dalin, dhe më thonë, dikon me nej ven. Ku po dilni ma shumë, shto... Te e këthej, sa të kush drypin. Po... Nane në djathë që aty apo... Po dalin, dhe më thonë, si te liqena, pe dhezin i zjarë, po bot aty... A, sa mirë. E, pëse s'ke e thejt në libra? Krejt në amorin, lakë mija, për shto qashtë? Jo, jo, shkrejt. Ja, bëjsh a shumë, veç ju më ledhësh me na qashtë, e ledhësh shumë në zjarë, buz liqenit, të batlaves, edhe aje po mja shumë e mirë, ja, bëjsh a shumë, vetë, prapa kamero. Apo, a? Thesha që me ditë ata se që si jemi të gnoshna. Si shinora, s'ke shumë pasë qëj. Realitetë është këtë dishka tjetër, thesha. Do me dhëmë vesh në aparat. Vesh në aparat me dojnë. Kër dolin kamerë, krejt në amarin lakmi i atë. A më në një masë shumë herë të shto, për të si tarve që kapim dhe që edhe që pikë, shka do që na veç postojna, anë, mundu të më do këtej për mirë, na që të mujnë ndoshta me bu një foto krejt të qesh, po së shë kena kalu... Smenaj, po në krejt botën është që ashtu, prezente, kjo krejt botë ashtu angu për qatë sen. Po, a? Êshtë e vërtet, fatkecisht është shumë e vërtet, fatkecisht. Ta shu të theva shumë serios, se po dalin njerëzit, do më thonë, me familje, me grue, me fmije, boj një foto të kesh, po mrapa që asoj fotos, po është diçka tjetër. Janë krejt aty në tavolin, burri, gruja, fmit, kejt me telefon, andorë, qështu, të mos më knasht, të mos më pas mundësin. Në ashtë edhe përshka këtë teknologjis, nuk përdive që qa është e keqe, po është e keqe. Apo gjenë, Muhamedit, i ko për familjen e ti në përgjësi, kështu, sa do që je i fokusum të jetë në punë? Unë të thuj, apo gjenë ko jashtë familje, se në familje në nënstëpë. Okej, mirë, si sanë.
Për një me, gratë kosovare janë që rrisin fëmijë në shtëpi, do më thonë si gruja e jam, janë shumë të forta. Edhe ndihmojnë shumë ato, do më thonë edhe burrin. Nga një herë, do më thonë njihen keq, ose se tash po këcen, pak CD, apo s'kam qare pa i thonë, apo din qëto. Ju s'ka lidhje. Ka një herë njihen keq gratë që nuk punojnë, që veç burri po punën, po nuk është qashtu. Se nëse punën veç burri, kje po i rritë fëmijë. Kjo përbën gjysën ose ma shumë të punës. E, se pa, pa një unën ti s'më nëshme funksionuate. Unë e për një me kom jetën jashtë, ko gjatë, sin serial, sin teatr, gjithë prova, sene, veç gjej kohën kur të shkojnë shpef, mi a bash mërziten, kanë qef me nejt me muë, me lujt me muë, tani luj, pa morë parasysh a i mljodha, si mljodha, ata s'ju interesën. E mundësisht gjdo kohë, që e kam, po duhet me shfrytëzu me familje. Duhet, çdo njoni për neve duhet. Po, Begjeti, është njëri familjar, njëri i rrethit të ngushtë i shoqënisë që veç, çdo kohë ku veç njerëzit ka nevojë të afërt, ti aty për ta? Sigurisht që po, sigurisht që po. Jam shumë familjar, unë e kam, jam i martu, me kam një vajzë, 9 vjeç. Apo vrej në i farti pare, kështu si... Pasion për këndimin ajo? Po. Edhe pse herët, ndoshta? Ka shumë vesh për muzik. Apo, a? Edhe këndon shumë bukur. Unë e testoj shumë shpeshe, se në shpesh, si tha mami, e kam një mini studia, kam një piano, kam një gitare. Edhe testoj, ishte ja testoj notë, thëm, ja, ja, ka pritë shpa, thëm, këna e që të. Edhe unë i adhon notën, a e hinë që atë ku i adhon notën, do më thonë shumë e sakt. E ka trashegu. Okay, po nëse të dënë, unë nuk jam për mi pengu, adhen, shka do që të dënë. E lirë në përgjithët e soj, mas mire, kështu. Hej, falim dhe që shumë për këtë super energji dhe këtë mua betë që e bomë, unë nuk në aqa është johë pa fund, minutat... E të na, u krya? U kry. Sa shkort. Ja, na mujna me dojt jashtë, me bo mua betë, këtë kryt e misioni, me shiu pa fund. Jo, shka do që nga kamete që atë punën më së harojnë. Jo, ato gjithëshysh, po e bojmë projektin, po... Qka, po do nga lo me foj, këtë minutajën mua betë e misionit? Jo, jo, veç që dëshysh pa më dollë djesh dëtë, dëshysh nuk më dëllë këtë që kryu anë i farë punë, dhe në të kur të më vetë dikosh ku ke në emision, dëshysh së djersita. Jo, pa dhim se nuk në djersiti, se s'ke si kleqme. Se ku ka mirë të ona, fjallë mirë adie, kështu. Falim derit të njerë, super knasi që dërëm ju post. Falim derit juve, falim derit shumë. Me këtë super energjina, për përfundojna kështu pjesën e parë, për me shku me pak marketing edhe këthejemi prapë në studio. Në këto momente, do ndjeki materialin, apo rubrike, më thoma mirë, ndima për tjetrin. Nëse veç edhe jo dëshironi më bo pjesë e kësaj iniciative ose njës me organizim quajnë si të ndoni që mi dalë ndim një familje që më dërtet ka nevoj kudo në gjithë qytet apo fshat të Kosovës, të shojmë se të vënjë edhe Viva Freshtor, cilin familje do të ndimojnë kësaj radhe. Përshëndetje shikues të dashur, jemi edhe këtë të premte së bashku me rubrikën Ndima për tjetrin, ku do i ndihmojmë një familjes me kushte të rënda. Dhe nëse keni ndonjë familjar apo ndonjë familje që keni dëshirë të ndihmoni, atëherë na kontaktoni dhe ne së bashku do shkojmë t'ju ndihmojmë me shifrën 100 euro. Thank you.
trajim kërkun s'po gjoj qa me buhe, veç me një social, vete shtatë antare që tu babin e smut veca e qova, porzit atin spitale ka i e komën, pej smujave, pej tonav, qështu e falim dere shumë nga zemra të vënishën e viva freshën e jara bi Allah ku shumë ndimon zote e shpërblit, se me të vërtet për kom nevoj gjdo dit që të gjana elementare, gjdo dit mi qëtë mi në shkollë, gjdo dit mi avli bukën me pashtete, me salo, me qa për kom në ci, qa me buhe, që shtolloj me një social, me vitrat, mive, kush ndimon që shtu në shkollë, thmive, jam plët qoqët e mija, plët gra që ju thonë, na ela, ja dhën qikës, ja djallit, ja dhe tërë, ja një zetë, ja pesë, qësht mujnë, qështu, se jo t'y vecë të qështë, ja. A ki na i kërkes për krejt ata që po e shonë këtë intervist? I kësha bo, kërkesa jemi është veç me mdimu për thmi dhe i sa të rritën, si të rritën edhe thmive, ja u këmë lona mane që me javë këthy, tonëve veç edhe zote kam javë këthy. Së tybin unë smoj, e kom e zemrën e qertë, mu shkniti, kom berbat, veç zdi që shpo mëj me najtën kom, unë jë me pumpa, nuk po mëj vëla. Kërkesa jemi është veç me mdimu dhe të më rritën thmija. Mundet me t'inglu pak klishen, se thom që kena me folë për telefonat, për rrjetet sociale, po një nënën tjetër nuk ngopemi as njëherë të folë për to, kështu që, e së mos në fakt për një rrjet social që ka një audiencë krejt tjetër nivel, e kom fjallin bashkë për TikTok-un edhe një prej fenomeneve të TikTok-ut, pa dyshim që është edhe Semi. Sam, faleminderit që erdha. Faleminderit edhe juve, që më thërret. A gjete ko, mes këtë angazhimeve që i ke, Gjilan, Tirana, ne këne, telefoni konstant është të bo, shumë i zonë, bra, kush po të shkruin? A... Më shkruin. Më shkruin në TikTok, a? Më shkruin TikTok, po. Që shkemi këtë periudh, që po jetin këtë punë të më përgjësi? Mirë, dërri sa denë që da ke këmirë, alhamdulillah, faleminderit Zotit. Po edhe ja këna bo i zmetin. Ja ke bo, a? Po. Po të mbaj smetin, për me jetës mirë edhe mirë ashtu. Po i bjenë kjo që e meritoj një farë forme, qka do që e ke meritua? Po, e meritoj. Që kemi Gjilanin, a jërë dhe sot për Gjilanin? Për Gjilanin, po, mirë është Gjilanin, super. Fala, tha, kushtë të mvesin. Fala, krejtva. Mirë. Jëtë ndoha dhe pak kohen edhe ka Tirana. Po. Rëgove në ndërko. Po, edhe atje... Po i bjenë që të kanë prit ma mirë se sojnë aknej, a qysh? S'kisha me thonë, jo, s'kisha me thonë, po ma shumë lidhin punë të anej. Po edhe knej po, po edhe anej po. Po edhe me ndru ven pak, me thonë drejten, se gjithë Gjilan, Prishtin, në shtiu bo dhe monoton pak. Tu ka bo bajat, a? Ka bo bajat. Me ndru ven, pse jo? Njështë të njejt, për bjen që të njohen ka do që ti shkon, kështu? Po tash që aty ku unë jetoj, mu kam bo krejt si kur të shpis mu kona, vede. Unë ata sak të din cëllin lokal ka me shku. Edhe ata sak të din për mund cëllin lokal ku me shku. Shtë që miro me ndru ka në erë ven, me ndru edhe njerëzit ka pak. Mësë mi bo gjithë të tyrat e njejta, mësë mi të baja tol. Me shku dy ova nej, një ova kënej, që me të mor molli pak, a vede edhe për njerëz të këtuit. Okej, super. Që kemi i TikTok-u, na ki bo na i TikTok së da jo, a ki kështu me plana i ditë, ku veç realizon, apo këtë varet prej disponimit ose qka keti kështu? Faktikisht, TikTok-at i bëj spontanisht, nuk është që i menoj kur njët, se sa ari ku menu gjithë nuk më ka ndolë. Apo gjithë në planu funksionon këto, a? Jo, te one jo. One e kam spontan, krejt. S'jom asë që qesë gjithë dit, TikTok-a, po edhe kur qesë gjithë dit, qesë 10 dit, pa ndërprej nuk qesë 2 avë, 3 avë, tani. A nuk i bjen, se ishën do teknika, se tashon me këta që purive që po një kështu disa teknika për TikTok, nëse nuk pëston shpesh, a i bjen që bjen algoritme ose mundush me pas ma pak views ose diçkat në gjajshme? Jo, musë më ka ndohë asë njëherë, me të thonë drejten, edhe pse kom pauzu 2 avë, 3 avë, në kur kom qitë parodia, pet... Ka dhez njëta? Po, ja kom njës piqatë ku e kom lonë. Na shti ka pas mundësi mu hek një 100 followers, 200, po kure kom qitë një shtu double.
A ka ndodhë dhe kështu në ajë rast që veç s'ke postuju në hek do edhe kur... Ndodhë se tash njerëzit që jënë mësu me të po për dit, kanë qef me të po për dit. Dhe. E pëse s'pja ofron këto pëthuaj se... si përshdit? Gjëdit parodit është paramenu? Jo, arsyja është që nuk kom qef mjë boba jatë njerëzve. Kom qef milion mi mor mali pak për mu. Okej, okay, e bukur kjo. E... Nuk është, se njerëzit menojnë faktikisht që gjdo dit do është më konë aktiv, po në nuk jam i këti menimit. Se qaq, gjdo dit që je aktiv, qaq sa merë popularitet, po qaq edhe hup. Se njerëzë ju bosh baja, to e po për dit një ftyr. Menimi e më është taj. Nuk do më thonë që është ashtu, thjesht unë e menoj që është. Okej. Okay. Edhe sa e kom po unë, është ma mirë milion pak mi mor mali për ty. Apo po shkur pasaj, kur vësh, po e godet kështu TikTok-un po? Me... Cila është parodia fundit që veqe ki bo? Hej, e posh një, do më thonë, me teza, me hola, diçka nuk di qa ke, se unë pak out kështu me... Okay. Me TikTok-et gjërat në gjajshme, po e po është i prek tema që na nështa përbalemi gjdo dit, i diskutojna gjdo dit me shuqni, bojmë hajgare se cili për nesh, edhe se tash mundot me tinglu keq hajgare, po mendoj, bojmë batuta kështu e rpasere, edhe ti veç i shfaq në myrë në atë formën tënde, në TikTok para masës, në formë me parodi tipike kështu. Une e kom zxedhë që ta me ju knu tezëv, dajve, halav, me ju knu. nusev, vjerav, që kjo është arsyja që unë alo femën s'kom, tu ju knu nusëv. Që kjo është arsyja sem se s'ki femën, veç pëse ju knon... Po tash, me himi kësh mingu parodit e mija, edhe me nota një amje për obë në i kusha su mje, po vede. Se po thu bazon, edhe prej që atoja ki pas një ma kritika, komente, kështo, se po... ka rasta edhe që kom pas, valoj. Apo? Ka rasta edhe që kom pas, po vede. Na shti kom pas për me 100-200 komente që më kanë thonë, ty s'tjep nusë kërkush. A ki për një me, po për një me e kom. A një vëma gajlen. Vëma gajlen të se unë e pukno asha duke jo, të bo TikToka. Jo, pak hajgare. Amo jo, e kum po që ka kanë qef njerëzit. E kum okay. po ku ju dhem njerëzve, e kum po ku i prejki njerëzit. Edhe dhe tani me... Edhe po. Okay. E kum po që strategji. Okay, na kena me përne me bisedu edhe në ndërko, po të realizojnë një farë sfide shumë simpatike. Bashkë okay. me ty. Je për simpatike, di që s'kjo në ngërbuk, një recetë e thjesht, kombinime matë mira, as dimu a kështë mujt me gjithë, veç më bëllë... Ja, nisi, ja, nisi me mëdhim barë, kjo është i pa. Bëllë sytë me qatë pjesë që ki veç në dorë, edhe për se tërim produkt që në këmë marë në dorë, ti kime thonë po ose jo. Normal që ti veç nuk isha, jetu po? Jo. Okej, okay, super. E marë një produkt, gjithse i kemi 2, 4, 6, 8, edhe ti kime thonë po ose jo. Për çat produkt për me vendosur në blender që pastaj ti veç kimë e shiu. Okej. Okay. E mora produktin e parë, po apo jo? Se di pse po them që është vigjet, po po, se më hahet. Okej, ti. Po them. Okej. Okay. Hajde po, po të kursej kështu. Pak jo, s'ke vigjet, mbaz zhurmës me gjas e identifikove që ke e lëngshme. Okay. Hajde po vazhdojna me dytën. Produkti i dytë, po apo jo? Jo. Ok. Produkti i tret. Po? Po. Ups, më falj. Produkti i katërt. Wow, wow, wow. Qëto me në mirë, adin kështo, se ja vlenë më koni hajtë së foli. Po apo jo? Po. Te për mirë. Mytë së të mytë. Jo dhe. Produkti i pest. Qa patë, more, ta shte dhja qa patë. E, po se den, në më alëci nuk e den. Hajde, po jo, po jo. Gutu, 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 gutu. Hajde, jo, që saj, pithemi jo. Jo, a? Okej. Okay. Hajde, produkti i 7 ose i 6 me radhë. Po? Hajde, qëto, dhe që është zbënë, se garanti jep shije dhe njën komplet oh, qka është, oh, e di që po... Po, po, po. Së mundet me dohal dikush edhe mi thonë qipsit patës. Jo, kështë që ajtë, pes bukurojna pak... Kërkush si më shonë të mirë e shkelëm. Am shohet e mirë a shkelëm, para më nësa mirë e lidhe. Hajde... A ka alo? Kur sy gëgja shumë, sam, kështë që mund është me jeki, jo, pëllojna me kaqë.
Veç të përzi pak, të bëj një farë mikse. Jepi mësafirëve të parë, deri më sot, që të kemi i kursin, që ka të shumë. Jo, jo, jo. Edhe super është qishë, majtë, a punësh me ditë që ka pasë, të që ka jo? Këtë që api po, valla. A është djekësa? Se që a kiti me djekës? E zgudzoj be se minë erë piktu në spital, du të me shku tani. Ma, jo, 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 dejnë qatë pikë o lasë po të vina, se ku për neve, mas të një hajde shia, jo, pak, edhe të rgëna si qka po do këta, që është po shia, na. Ama jo, krejt, nuk do me thonë krejt, se ta shpër një ma. A po bjen do uj, dikur shpejt paloma, se po na vjelë qëtë. Jo, i në honë, be. A këtë i me pi? Po, po, gozën që pësa shumë i keqë se ma. A di që shudo ka? A. A di në që po më do këtë mu, kjo është i pike, një torte kështo, me pëtë qeqerë, edhe tortës mi a vendosë për mi si shlagë. Jënë kofë torte që aja. Unë e jëmë. Së di që aja muna. Samë. Po pësoj s'fit e letë kjo për ty, ti përbalësh me qka mos në TikTok e... Po, me që se s'm'ka ro, valoj, me thonë drejtër. Kjo kjo ke pak e rona. Me që se s'm'ka ro. Bëjnë atë pak mua betë për TikTokur, një pjesë që veç po më interesant të i për shumë është, po më doke që jeni të bu pare, jeni të u knoqë me TikTok, a? Jo. A veç lafe? Jo, veç lafe. S'marë pare për TikTokit. E që qa? Pe reklama më marë, po për TikTokut s'marë. Që për bjerën veç reklama që ti i bënë në TikTok, merë pare. Okej, për TikTokut jo. Nuk është që marë për TikTokut. Faktikisht nuk e kom të lëtë hisë me marë pare për TikTok. Pësa është mundësia dhe më lida? Po, është me qelë jashtë, digon. A, se në Kosovë nuk një jetë ajo pjesa? Po, për reklama po, marë. Edhe që ajo është në shtë që së më ka shku në menë me lidhë kora, bëde. Së nuk e di së morin për video, po së ma mërë menja që morin. Ku me ditë sa për i vidim. Okay. Po edhe s'morim faktikisht, se Kosovën se një përshë. E për reklama për shambull qysh shkon? Qysh funksionon? Reklama është... Për noj për shambull, është një shumë simbolike, apo është diçka që veç mundësh me funksionu të i përmir me pagesat e reklama për TikTokot? Këshëre, faktikisht, une i reklamoj bizneset, edhe ta shkejt në varët qëfar biznesi ko me reklamu. Ah, okej. Nuk më i shambull një marketit që e ka qelë dje, mi shku me qmim... 5-6 euro. Maksimal tash me shku, nuk moj. Okej, në varë për biznesit, që sa vjetë e ka, qëfar biznesi ka. Edhe po, është... Për shumë, mund është me pidoj, prapër nëse veç të kam besh që jashtë shumë e të mërshme për i kësaj. Për shumë, me logarit për 4-5 muj, ose 3-4 muj, ose veç verës, për shumë, dinë sa mundet me shku... Dinë sa ke shku te, saj për këtë qmimet, për shambë. Me reklama. Me reklama që ke fitu. E kom cek një herë. Apo a? Po. 30K, 40K. Veç pak se, a muj me e kufjen edhe një herë, sa tha? 30K. 30? Po. 40K? Po. Apo një jo, ej, a mund është me mësu që shme janë isë me përdore dhe në TikTok edhe qka duna me bo parodi kështo? Reklama me bo, jo TikTok me bo, reklama. Reklama po, po përshalë në TikTok nivel tjetër, jo që veç e kap një atë audientën. Duke që e ki gjetë një farë qelëci, ku me prejk audientën me parodi që prejma. Tregoj diçka tash për reklamat. Nashta ka bizneset që nuk kanë nevoj mjë bo reklamën e heq. Unë 80% bizneset fësha i gumpas arsyja që pëdin mi lidhë fjallë të mirë. Edhe në reklamat që i bëjë, unë i bëjë shumicën hajgara, edhe reklamat i bëjnë hajgara, pëdin. Qaja është arsyja pëse njerëzit të mzgjedhin mu me ju bo reklam. Se jo që ka nështë të nevoj për mi bo në reklam. Ta shaja normal është qef, qefi paguhet. Ta shkurë më thu pëma një reklam për pikë qefit, atër unë të thëmë sa do unë. Nëse do, nëse do, jena shok ditën e mirë. E lirë me zgjithë këtë pjesë. Po shë të thirë, po okej. Po shë po të thirë, mërë tash. Hajde të rëgoj që jeni emision me njerë qëto dhe janë doj. Hajde të rëgoj. Prejtë shpejtë se jam në emision qëto, live. Po, për një... Po, okej, hajde. Hajde. Shë jem.
që më rësem të falirien atë të tjopë edhe në emision më aftë një foni, nuk di mu. Disa... Ta shpimartë dhe një karik po ullë. Ullë më shpim, mu abet. E po është një detaj, në TikTok që nuk e ke asë kënd të following, ta jo pjesa ku veç të indjek. A i bjen qëta është të ka rritë mendja, qka? Jo, faktikisht në TikTok se kom dje kërkon. Kur njëtë se kom dje kërkon. TikTok kom që 2 vjetë, po me aktivitet jam që një 9 muj. Vajtë në shti. Po që 2 vjetë kom TikTok. Kur njëtë kërkon se kom dje keqë. Së mundet me dalë kërkush me dhonë që kjo e ka post një following njëherë. Së më ka interesua jo pjesë heqë. E pëse i bjen që s'lem për shtypje? Po nuk e kom hapë për kërkon TikTokën, me të thonë drejten. Në Instagram po ja boj follow kujdo, se kam atë problem. Po në TikTok nuk e njëk i kërkon. Por arsye se në TikTok, unë e veç kom qef të mija të me i postu, si këshyrit kërkujt me të kalzu drejt, asë nuk i një TikTok i rat, se një ditë më tha dikush, ta qysh me tha si një, po si një vla së më interesojnë, a bëdër, të ke funit së më interesojnë heq, që kjo është arsye se njëk i kërkon. Kërkon, ok. Po dhe së nuk mlonë për shtypje me të kalzu drejt. Njerëzit që hinë live të natën e lume, së mlonë për shtypje heq. Tërgove që të shka veç është tepër spontan, po du mund dojnë të këpjesa fundit se na së kemi bajt intervjiz go gjamati, kështu e bashkë, të kemi veç pjesa një parodi para 2 vjetë, na i sanë që veç e kemi silë kështu në televizion, po Habibi, kom të... Dubaj. Dubaj. Te je aj që veç e ke realizu këtë sana, po. Qështë rjedhe gjithë shkajt pak në pikat shkurta, u bo fenomen, u bo tepër e madhe. Faktikisht, këta e kom bo mërëna 5 minutav. E kom shkru tekstin mërëna 5 minutav. Në më konë me një lokal të pikove, më të kalëzut drejt, kër e kom po qëta Habibi, e kom të Dubaj, edhe kom hi e kom shkru minë e herë, mërëna 5 minutav, jom hi në kërë, qatë e kom postu, me një herë të nesrit, kër jom qunë më njësë, nuk e kom njoftë vetëm, më të kalëzut drejt. Do me thonë, unë e kom postu dikon të ora 9, 21.00, kër jom që në ora 6 më nxesë e kom post një punë, veç kishkuaja për mi 200 e diçka mi. Në qatë më nxesë, do me thonë. Kishku për mi 200 e diçka mi, do me thonë. Edhe i poshë edhe artista tjerë që e përdorshin. Po, kanë fillu masë në bo. Poshë edhe do agjensi që fluturojnë për Dubaj që e përdorshin. Aty në u duft mjë lypë, do më shpërblimë. U duft mi qitë pak, po nuk i këmë ngucë. A, s'ki bozoa? Jo, s'ku mbozoa. Ajtë, më rëndësi është këtë të mdhejzin. Që tërë se i këmë pas hapat si të parë, me thonë. E faktikisht që në konë hapat e parë, se unë e këmë dhejz me parodin e parë. Stop një minuti, kër u konë këmë dhejz. Cila ka qenë parodia e parë? Dhe stop një minut, më s'këshër si jutë që u konë. A, okej, po. Unë e këmë dhejz me qitoto, me thonë, me të parën këmë dhejz. Tani i këmë bo edhe një 2-3 parodi, tani jom nalë. Tani kom fillu me bo parodi me muzikat artistve. Po e poshën i pritëshin mirë edhe si pritëshin, me të thonë drejten. Po, se nështi artistin fjallë e pritë ke mirë, por rethi ti nuk e pritë ke mirë, tash nuk e desha o në është në farë kurthe, qa ka njëtë me bo me këtë sen. Që kjo është arsua dhe që jo mnolla, bëdhe me të artista. Tash e kom veç një instrumental të këndi shopit, të thonë drejten, mu ka bo bajat mund, është ti ka bo bajat edhe njerëzve, po nuk janë të e këshyrë njerëzit më instrumentalin. Nuk janë të e ngu më, janë të interesu me ditë veç që ka këmë thonë. Okej, super. Se për instrumental mu ka bo bajat, vëlla. Mu ka bo mu, ju ka bo kejtëve, vëdhe. Anete, se kur do që e shetë arsysh me vetë se ndronë ti i din teknikat mas mirë, tash TikTokut ja ki marë duren. Edhe zgudzoj me ndru, thonë drejten. Edhe zgudzoj, se veç do të me gjithë një instrumental që është i lejushëm. I lejushëm. Se i kom më thotë të thash, i kam një dy copyrighta, e tash pëdut me zgjidh, me këshyrë shumë qëfar instrumentale me qitë në pravavi, se me shku 250.000 poshtë, followers sa e kam fjallim, me shku poshtë për një instrumental. Tash mësë e pare, me njerë, drejt, kjerja e fëtyrës. Hej, Sam, falimderit ti për shumë që qitë e ku. Falimderit edhe juve. Në aqash juva pa funde dhe suksese, mësë më dalë asë njerë, pse ju. Falimderit shumë. Shumë faleminderit, në cia ishte ime, edhe jo mësonal një asë njerë. Faleminderit. Na me kaqë edhe po e përmbyllim këtë edicion, me shpresën që veqin i do të knoqën me atë që kemi siel para jush, kërë përmenda me shpresën e përshëndes shpresën, që është zërë mbra panish, edhe në këtë momente i lojna me një super performance nga bendi në shqiemi prap edicionin e radhës. We'll be right back.
Më beso kur je larg me je, pa ty s'mund të arri. Je si hëna, je si djeli, ti për si temi. Më beso kur je larg me je, pa ty s'mund të arri. Gjertanin e dashuris, aman e aman. Jo ti këtë se vogël mos e prish, aman e aman. Da kam fajti zemrën që ta dish, gjan e gjan e gjan. Ti je gjysma i me lumë. Amane, amane. Sa lartën ka me ka qëllin, lartën ka mundin. Qerdanin ma ke dhuru lidh, me na majtë ndi. Sa lartu ka e ka qëllin, lartu ka mundi. Gjertanin ma ke dhuru me, na ma kjitë dy. Gjertanin e dashuris, aman e aman. Jo ti gotë se vogël mos e prish, aman e aman. Da kam falë ty zemrën që ta dish, gjan e gjan e gjan. Ti je gjysma i me lumë turis, aman e aman. Aman e aman. Da kam falë ty zemrën që ta dish, gjan e gjan e gjan. Ti je gjysma i me lumë turis.